Nga ana tjetër, në dhjetor të vitit 2024 përfundon edhe një tjetër aks kombëtar shumë i rëndësishëm që është Unaza e Madhe e Tiranës. Unaza e Madhe e Tiranës, e cila do të jetë e disponueshme për të përthithur të gjithë trafikun që vjen nga autostradat e Veriut, e Jugut apo dhe të Lindjes. Kështu që të gjithë banorët e kryeqytetit, të cilët tashmë janë edhe banorë të botës, me të gjithë turistët që i shohim edhe në ditët e janarit dhe jo vetëm gjatë verës, nuk do t'i duhet më që të kalojnë qytetin mes për mes për shkuar nga një pikë në tjetrën, por duke përdorur këtë dagjenciale, pra këtë UNAZ të madhe, e cila nuk do të ketë vetëm funksionin e prurjeve apo nxjerrjeve në autostradë, por do të ketë dhe funksionin e facilitimit të banorëve të qytetit apo të vizitorëve të kryeqytetit, të cilët mund të aksesojnë pikat të ndryshme duke kaluar nga kjo UNAZ e madhe. Gjithashtu, fazat e para të koridorit të 8, pra përsa i përket aksit Elbasan-Qafthan do të dorëzohet, sigurisht përfundojmë edhe me lidhjet e Aurikum-Dukatit, një nga akset që do të lidhet edhe me tunelin e Llogaras. Palas Dërmi është në pothuajse e përfunduar, kanë mbetur vetëm disa detaje që do të jenë të disponueshme para sezonit. Nga ana tjetër mbaron edhe pjesa tjetër e rrugës Korçë-Sek. Malish Lozhan është një nga projektet që duhet të përfundoj dhe çdo gjë po shkon siç duhet. Qafa e Buallit Martanesh, një rrugë totalisht e kërkuar prej vitesh nga banorët e zonës, një zonë që përndryshe izolohet për shkak edhe të motit që ndikon në zonë, edhe ajo do të dorëzohet. Sigurisht rruga që lidh aeroportin ndërkombëtar të Vlorës me autostradën Fier Vlorë është një tjetër aks i cili dorëzohet, duke pasur parasysh, do flasim pak më vonë për aviacionin civil, duke pasur parasysh që në vitin 2024 në dhjetor ne nisim fazën e kolaudimit për aeroportin e Vlorës për të pasur mundësi më pas dhe për të kryer fluturimet e rregullta gjatë vitit 2025. Dhe gjitha këto së bashku kanë edhe një element inovativ që dorëzohet gjatë vitit 2024, që tashmë bëhet shumë i rëndësishëm për shkak të disa komponentve, që është qendra e monitorimit trafikut. E para për shkak se sot sa më shumë shtohen aktet e të gjitha këto akse, të cilat i përkasin akseve të shpejtësisë lartë, është e nevojshme që të kemi skuadrat e monitorimit, siç u kam shpjeguar, skuadrat e monitorimit do të përbëhen jo vetëm nga punonjësit e autoritetit rrugor shqiptar, po aty do të jetë urgjenca kombëtare, do të jenë emergjenca civile, do të jetë policia e shtetit me qendrën e trafikut, pra të kontrollit të trafikut dhe shumë trupa të tjerë, të cilët do të jenë në gatishmëri të plotë për të kontrolluar të gjithë rrjedhën e trafikut rrugor në Republikën e Shqipërisë. Nga ana tjetër, qendra e monitorimit trafikut do të kryej edhe një nga funksionet e reja që ka të bëjë me akset, të cilat do të jenë të vendosura nën sistemin e pagesës, siç është rasti i korridorit blu apo i tunelit të Llogaras.